Avgucis, troje legendare, sepse janë së bashku me vetjeni në këshiqit, Lav Gucia, Jakub Ferri, Ali Pash Gucia, kanë qenë udhëheqësit televizive të lidhë shqiptarit të Prizrenit dhe vetejat legendarit në këshiqit, mbi lumin lëmë dhe shmojnë se këto troje janë kryefjala e qendresës kombëtare shqiptare, kallëzuesi më autentik i kësaj qendrese. Matej Haklaj ka shtuar se këtu janë gërshetuar Plisi dhe Gjubleta, epika historike dhe ajo legjendare. Kurse regjizori nga Prishtina, Dibran Fylli, me së tjerave thot. Spori, ky festival, më ka zhvilluar interesim vetë emri i tij. Mm-hmm. Festivali folklorik kombëtar, kënga dhe vallja shqipe na bashkon. Dhe na, për vetë këtij termi, nuk mund t'i largohemi asaj se kjo është çështje e bashkimi. Dhe ne artistët, ne jemi të bashkuar dhe do t'i bashkojmë të gjitha trojet shqiptare me artin ton, me punën ton, me gjitha ato, kurse ajo faza tjetër ajo i mbetet leadershipit që të punojnë. Mirë po, themi se organizatori se ka mendu këte, do shta po gaboj pëse flas në emën ti, por është e pamundën, e ka mendu këte, dhe pikrisht e ka emru kështu, dhe i lumë të organizatorit, e në veçanti i Tahir Gjon Bolaj, të cili është edhe stromullari i krejt këti organizimi, dhe për mua është, në kom qenë në shumë vene juri, për mëtarjet ndryshme, në për teatro, filmit, festivaleve ndryshme, mirë po, një përgjësi që e ku morë këtu, dhe në ndjenë që e kom këtu, në nuk e ku ndjenë në për tjera të vene. Ne kemi një deviz, një kom një qëndrim, një kom një kulturë, një kom një histori, dhe pse jo një kom një shtetë. Dhe shpresojmë e besojmë se këtashme ëndra shëkullore e shqiptarëve po bëhet realitet. Vetë Zoti po flet shqip. Shqipëria është në NATO, flamuri i Ali Pash Gucis, i Sabletinit, i Skënderbeut, i Ismail Qimajnit, është krenar midis flamujve të Adenarit, De Gaullit, De Gasmit, në kryeqytetin e Bashkimit Evropian në Bruxelles. Kosova është e lirë e pavarur, faktori shqiptar këtu në Malizi është i pakopërcishëm dhe ishin ata që përcaktuan shkëputjen e Malizi nga Serbia. Faktori shqiptar në Maqedoni është i pakopërcishëm dhe nuk ka Maqedoni pa shqiptar. Përfaqësuesit e çamrisë në Parlamentin e Shqipërisë në bashkëpunim edhe me shoqata të tjera çame në diasporë konkretisht në Bruxelles kanë realizuar që dorëzojnë dosjen e çamrisë dhe ka filluar gjyqi ndërkombëtar i Hagës për çështën çame. Pra për ta përmbledhur vetë Zoti po fletshit. Thirrjes për të marrë pjesë në festival janë përgjigjur edhe mjaft shoqëri kulturore e ansamble nga Kosova. E njëri prej tyre është edhe Ardhmëria e Gjakovës, që ndezën skenën dhe emocionuan tej masë publikun. Artistët shpalosën në skenë fillimisht lojra popullore, tipike të zonës së tyre, e më pas e mbyllën me një valle festive.
sikur të mos mjaftonte vetëm skena e festivalit. Ardhmëria e Gjakovës zhvendoset në natyrë dhe nuk i ndalë ritmet e valles shqiptare, që të kujton harem dhe gëzimin dikur në lok të bishve, me bura e gratë bashme, vajzat të reja e plotjet. Apo jo, fshatit e i cili ndodhe me një festival i cili ka startuar për her të parë këtu, besojmë që të kthehet një traditë, din që për organizatorët është fillimi këtë aktiviteti, por është bukur kur marrin pjesë grupe të konsoliduara që në disa festivale të realizuara, jo vetëm në Shqipëri, po dhe jashtë kufive shqiptare kanë arritur të kenë sukses. Dhe ja ku kemi një ndër grupe që buri përshqipjen më të mirë sot dhe që ne i urojmë shumë suksese. Do ftojmë përgjithësin e këtij grupi për të bërë një përshkrim të shkurtë. Bëj fjalë për shoqërinë kulturore artistike Ardhmëria e Gjakovës. Më fol pak për ansamblin. Ansambli, siç thash pak më parë, është krijuar që 10 vjet e ka aktivitetin e saj artistik me koreografin Egzon Ademaj, i cili punon me përkushtimin më të madh dhe ka një grup të mrekullueshëm të djemve dhe vajzave, të cilët me përkushtim punojnë dhe kanë arritur këtë nivel, të cilët e përcjellët edhe ju sot. Dhe sot unë e përgëzoj fillimin e një festivali të ri në Vuthaj, i cili shpresojmë se do të shëndrohet në festival tradicional të përçdovitshëm, festival në të cilin do të mbledhen të gjitha ansamblet mbarkombëtare dhe të vinë dhe të shpalosin vlerat e tyre artistike për ruajtjen e traditave tona kulturore dhe kombëtare pikërisht në këto alpet e larta shqiptare. Falenderoj shumë. Shoh që grupi ka të gjitha moshat, ë? Edhe sigurisht keni zgjedhur burrat më të fishëm edhe djemtë vajzat më kinge, do thoja. Talenti i tyre është përzgjedhur nga ti, ke rolin kryesor, je koreografi dhe si duket e bazon, më duket e ke si tip hilen tënde. Që të kesh sukses duhet të kesh vallë dinamike. Është shumë e vërtet, po është shumë interesante edhe të çdo koreograf, edhe pse unë jam shumë i ri tash. Në këtë lamin e koreografisë edhe shoh të shumë profesorë atje që duhet me pas edhe me ditë me ushti i nëndë valtarën. Këtë ushti i nëndë për ka onë a punës, s'ka që apa pas sukses. A shpegojnë që këtë punën e i nati, si shtijet i nati në valë? Këtë i nëndë unë e kumë su prej Muhammed Rugovës, Muhammed Murin, që kemë edhe një profesor timin, i shto që krujtë zëtni, të cili tash më ka jep mandatin, ka thonë falë ti, shka të dush, marëm rast. Motivin e Shqipe se ke shumë të theksuar, dhe gjithmonë një finale ka një Shqipojnë që ngrej krahët për pjetë, krenare. Nuk besoj që ka Shqiptar që nuk e ka Shqipe në mërëndan gjëks. Po ju e keni shumë të theksuar dhe ndoshtë aktuarin i dhe sukses. Faleminderit, po është shumë interesant se përgjësi, një dhe malësia, dhe më thonë e Gjakovës i lujmë gjitha treve dhe gjitha valët të trujëve shqiptare. Jo vetëm një valë, për gjitha. Edhe kja në po matë veçanë. Gjakovë, pogonishtën ju të Gjakovës e gërceni? Hajde të panë gjitë pogonishtën. E donë? Jo, vetëm një hapë tu. Sa për të vërdetuar atje, janë nga Gjakovë, po ta dinë pogonishtën e Sarandës. Lutëm, hajde të mirë. Hajde pogonishtë këtu. Hajde këtu. Si të fillojmë? Fillojmë. E? Jo, se dike, se dike. Tut. Hop. A, jo, është qame, jo. Qame. Ja, ja. U, të mësoj unë, të mësoj unë. Vale, për gënishte. Edhe, fillojmë. Jo, bashku i bashk. Tjedra. Opa, e unë prap. Një para, tak, mrapa. E di shkam, hini menja me firë kur të marrë tona, do të vishë me grupë tonë dhe do të më bëshat mësë. Si, ma thua edhe njërë të ftesës dhe da shënoj unë këtu, që pasaj ta kemë dhe kur... Po pse me qarti? Së kanë marrë vajzët e koma ty? Po shë marrë mua. Do me thoma, përse i datë ftesën se du të apërmënd. Ti do marrë tohë e shkur? Po, gjysa punës është të kryjnë. Po, vajzër e ke gjetur. Unë e dua ato, pa jo se din halohë. Edhe, kështu që, du të mi ditë... Mos është në njëra këtu? Jo, jo. Këtë e ka motra. A, motra dhe i vëdhejtër. Unë juroj shumë sukseset, ja kaloni sa më mirë, shpresoj të shihemi prapë në festivalet të tjera. Falemdiri shumë.
Nga organizatorët e festivalit është bërë një ndërthurje e mirë e grupeve pjesëmarrëse në festival, duke parë edhe shtrirjen gjeografike dhe vendet nga ato vijnë. Ansambli folklorik Vaçezela nga Fieri solli motivet e ëmbla të jugut, por dhe vallet madhështore të burrave. Sollën vallet humoristike në skenë, por dhe vallet e punës që u pëlqyen shumë nga spektatorët. Thank you.
që në ditën e parë të festivalit, prezantueset e tij, dy vajza të hijshme, një herësh edhe bija në vuthaj, u vlerësuan mirë nga publiku për qëndrimin e tyre dhe mënyrën e komunikimit. Por të gjithë teleshikuesit, gjithmonë ka interes se kush e drejton një festival, edhe sidomos kur ato zgjidhen jo vetëm të mira dhe të pashme, por edhe kur janë edhe të shprehura, janë të shkallta. Dhe ja ku kam dy prezantuese fillimisht emrat e tyre për të njohur më mirë. Emri jot? Harbrora Gjënvoldaj. Rilinda Gjënvoldaj. Ju jeni vajzat të Vuthit apo keni ardhur nga diku tjetër për të drejtuar të festival? Ne jemi vajza nga Vuthaj.